Trotuaret e Shkodrës po boshatisen nga tregtarët ambulant dhe tregtarët ose tregjet informale, siç mund të quhen ndryshe. Ndërkohë që forcët e policisë në të gjitha tregjet të qytetit kanë vendosur kontrole të rrepta dhe lejohen që të futen vetëm qytetarët të cilët kanë një autorizim, edhe në bazë të këtij autorizimi ato lejohen që të dalin dhe të kryejnë blerjet e tyre. Ndërkohë që nga ana tjetër, asnjëherë deri më sot dy tregjet më të mëdha, tregu i Izraelës dhe tregu i Rusit, nuk kanë qenë më bosh se sa këtë ditë. Më pak blerës dhe në distancë me njëri tjetrin. Askush në këtë treg nuk mundi të hynte, nëse nuk dispononte leje. Punonjësit e policisë dhe ushtrisë kontrollonin çdo person. Nëse nuk kishin autorizim, dhe heshin pas. Shtimi i masave në tregjet e Shkodrës ka ulur edhe numrin e lëvizjeve të qytetarëve që kishin dalë për të bërë pazar. Kontrollet nuk munguan edhe në mërkatën e Rusit, një prej tregjeve me frekuentimin më të madh të qytetarëve. Situata në Shkodër është përkeqësuar. Vetëm në këtë qytet janë konfirmuar me koronavirus 44 persona në 4 vatra të ndryshme.